Titull kryesor të gazetave e mërkur 20 prill 2016, Gazeta Panorama. Pensionet, qeveria u kthen 3.8 milion dollar ushtarakve. Ligji në parlament, qeveria vendos të kthejë ushtarakve paratë që u janë mbajtur si pasojë llogaritjes së pensioneve nga ligji i 2010 ose ushtarakët që përfitojnë. Dokumenti sekret i prokurorisë, emrat e biznesmenëve VIP që u gjobëlitën nga Shullazi. Mbyt me duar gruan në mobilerie e sajon si vetvrasje. Foreign Policy, akuzat e ish-zëdhënësit e Pentagonit, Rama, Trump turpëron Shoban. Tiranë-Durrës ndriçimi me koncesion për plasje në qeveri. Proces verbali, sherri në KLD, gjyqtari Broci, majoranca donë nshtrimin e gjyqësorit. Pedagogët francezë jetojnë në Tiranën e viteve 80. Qëndrimi publik është përgjegjësi sa individuale aq edhe kolektive. Ata nuk janë njerëzit e shullazit në media. Një këmban për ata që mund dhe duan ta dëgjojnë. Kuaderni, personaliteti Koçipetritit në vargje. Shekulli. Biznesmenët që gjobiti Shullazi, prokuroria pranë gjykatës së shkallës së parë për krime të rënda zbulon emrat. I ndaluar i pak ditë më parë akuzohet për 4 gjobvënie në Tiranë dhe Durrës. Prokuroria fut në dosje edhe tentativën e privatizimit të parkut sportiv të Durrësit, sekuestrohet Volga. Universitetet, si do të votohet dhe kush janë emrat në garë? Studentët dhe pedagogët hedhin sot votën për drejtuesit e universiteteve publike, kandidatët për rektor, dekan dhe përgjegjës departamentesh. Komision i hetimi, Manjani fajson sistemin për prokurorët Dembel. Shkodër biznesmeni mobileris në pranga për vrasjen e gruas. Debati universitar juristët rasti Kokdhima nuk ka konflikt interesi. Hashim Thaçi asnjë kompleks për lidhjet me Shqipërinë. Gjyqi xhihadistët ish imami Gerti Pasha mbrohet duke akuzuar amerikanët. Gazeta Shqiptare ushtarakët debitorë pensionistëve do t'u kthehen parat. Propozimin e Komisionin Ekonomisë, ministri Blendi Klosi jam dakord. Relatorja Antoneta Dhima, 369 milion lek t'u jepen mbrapsht 5.425 personave. Braçet rregullohet pa drejtësia e Sali Berishës. Ministri Klosi, i kemi mundësit financiare. Prokuroria, hetimet, Shullazi u vuri gjob 3 biznesmenve, sot masa e sigurisë të krimet e rënda, 6 akuzat për 3 pandeurit. Trakte kundër mënyrë konit në 3 fakultete, Majlinda Keta, policia do t'jetë në gatishmëri. Konica për Cervantes 116 vite më parë, brenda javës nga ferri në Parajs, vllai Bujarhysës nuk çonte njerëz në Siri por në Haxh në Arabi. Idrizi, pakti me Edi Ramën, nëse s'na duan kemi rrugën tonë. Manjani kundër koncesionit të ndryqimit publik në Tiranë e Durrës. Ledja Lala, modelet shqiptare në Itali përrujnë si prostituta. Shqiptarja.com dokumenti i plot ja dosja sekrete e prokurorisë për Shullazin. Zbardhën emrat e 7 biznesmenëve të ndërtimit dhe naftës, ku bosi i krimit ka vënë gjoba, pasi mori Volgën, tentoi të përvetësonte edhe parkun sportiv. Pas një viti e 4 muaj, prokuroria e Durrësit sekuestron hish hotelin. Ish ushtarakët nuk do të mbahet më 20% e pensionit. Klosi, debia u falet nga qeveria 5.425 ish ushtarakëve. Të përndjekurit, trashëgimtarët dhe djallët rradha për kostet e dëmsh shpërblimit. Bus për Azemin, Marian Gryka, po janë ngrem vrasësit në vend të Enverit. Ish truproja e Hajdarit, ja njerëzit e PD-s që fshehen parat në Panama. Drejtësia, nishani emron gjyqtar të kallëzuarin për fshehje pasurie, KLD sfidon amerikanët dhe ja ka promovoj si gjyqtar në apel. Popalli provokon, Rama Nishani, kush vete në OKB. Vrasjet në Kufir, Amizalia, nuk mund t'i lëmë të ikin. Gazeta Dita, një letër për lulëzimin, doktor Jorgo Mandili, tharja e një kryetari opozite në sytë e një profesori. Shqipëria nuk bëhet, të pasurit nuk ndihmojnë, të varfrit nuk punojnë. Historia e feve është një histori e qytetërimeve, fitojnë 5.425 ish ushtarakës, do mbahet 20% e pensionit. Shmenden biletat aerore, Alitalia 70% më shtrenjt, shpondohet në Rinas. Vëzhgim, rritja e menjëhershme e çmimit të biletave me Italinë, trondit pasagjerët, në Rinas 60% e fluturimeve janë me Italinë. Jeta si një betejë që askush nuk e fiton. Andrea Stefani, a ka gisht Berisha te universiteti? Gazeta Tema. Shullazi, pronari Durrësit, gjoba disa biznesmenëve të njohur zbardhën akuzat. Editorial nga Merobaze, heroi ditës i një shoqërie të dorëzuar. Mos u zini, Shullazi është i të gjithëve. Shullazët mbi zgjedhjet tona, heroin në sirtar dhe një sfidë për çdo prokuror. Historia si përfundoi famshmi hotel Volga në duart e Shullazit. Ish studenti i nxjerr të palarat kandidatit për rektor mënyrë koni, askush nuk do të ta shoh fytyrën. Shmenden çmimet, biletat e avionit drejt Italisë 70% më shtrenjtë. Dritjet e komplotit Kule Koni, antena brenda familjes, fjalimi fundit i kandidatit për rektor, slogani im është votoni, shpëtoni. Imamët gjyqtarëve po i bëni gropën vetes. Gazeta Mapo, Shullazi, 4 gjobëvënit e reja, viktimat biznesmen të njohur. Dosja e prokurorisë zbardhën akuzat e prokurorisë e krimeve të rënda ndaj Emiliano Shullazit dhe bashkëpunëtorëve të tij. Pas durimit të Hotel Volgës dhe kërcënimit të Jani Zikës, Shullazi dyshohet se u ka vënë gjob 3 biznesmenëve të njohur në qytetin e Durrësit, një përfaqësuesi të një kompanie të huaj dhe një biznesmen në fushën e karburanteve. Pensionet e ushtarakëve, falja e borxheve kalon me votat e opozitës. Ligji miratimi reformës në Qershor, Fleckenstein mision jo zyrtar në Tiranë.
Seko, rritja ekonomike për 2016 parashikohet 3-3.2%. Si voton elektorati ku dalon mos përputhje program KRA ideologji? Bashkësia e disave, Fol Shqip, koha e të vërtetës për PS-n, PD-n dhe Shullazin. Premtimi, afat për heqjen e faturimeve afrofe. 45 vjeçarja nga Shkodra u mbyt nga Bashkëshorti, 163 artist me imazhin shqiptar në botë. Mbylljet e kufive në Ballkan nxisin trafikimin e njerëzve. Shqip, Shullazi pronar i Durrësit, Berisha zbulon prona të tjera të Milit, karburante truall 3000 metra katror. Pas sekuestros nga prokuroria të Ishut dhe Elbolgës zbulohen të tjera zhvatje nga i Forti i Tiranës, pronat që po privatizonte grupi. Arrestimi i Shullazit zhbllokon reformën. Vizita e Fleckenstein, reforma brenda qershorit, atëherë do të hapen negociatat. Manjanis ndalet në akuza, prokurorët janë dembel. Kërcënimi i pedagogut të UT-s PD kërkon shtyrjen e zgjedhjeve. Media kushtetuesja shqyrton ankesën për draftin e kuvendit. Të sundosh përmes opozitës. Dhoma e tregtis biznesi kundër draftit të qeverisë. Gjiknuri brenda qershorit, çdo konsumator do të pajiset me matës. Gjoza, peshngritës i çalja do të shkojnë në Rio 2016. Telegraf, shtatori 2016 nis me 2200 mësues më pak. Norvegjia, shpresa e punësimit shqiptarve. Ish zëdhënësi i Pentagonit, kryeministri udhëheqi mbanxhurancë të korruptuar dhe me personat lidhur me krimin. Autonomia e vendorve, ministri i drejtësisë Yli Manjani i thot jo koncesionit të ndryqimit Tiranë-Durrës. Europarlamentari Svoboda, reformat e rëndësishme do të afrojnë më shumë Shqipërinë me familjen europiane. Komisioni ekonomisë vendosi dje të falë borxhet e prapambeturat ushtarakëve, por akti normativ dhe vendimet e tjera të qeverisë Berisha mbeten në fuqi. Standard, hapi i parë, kush e përjashtoi pa votim Ben Blushin nga kryesia e PS-s, deputeti rebel merr masën e parë ndëshkimore nga partia. Kur asamblea mbledhet të shtunën për të vendosur për emrat e rinj të kryesisë, Blushi nuk figuron tek forumi aktual. Manjani kërkon gjiknurit të kthejë mbrapsht koncesionin për ndryshimin e rrugëve. Vendimin e komision u falen detyrimet për 5425 ish ushtarak. Fleckenstein para verës duhen rezultate për reformën në drejtësi. Takimi me eurodeputetin Basha së bashku me BE SBA ngrem garancit që oligarkia mos prek votën. Sekuestro Volgës, prokuroria Shullazi akuzohet për 6 vepra penale, kërcënoi për të fituar pasuri. Zgjedhjet në universitet, debat në kuvend për kërcënimet, PD kërkon shtyrjen e zgjedhjeve në UT. Procesi gjyqësor xhihadistët, qeveria manipuloi çështjen tonë për t'i bërë qefin Amerikës. Rastet në shifra, gjykatat mbyten nga çështjet civile dhe padit kundër reformave. Lista me emrat e infermierëve, mamive dhe fizioterapistët, provimi për licencë. Sot, Volga e Durrësit merr në qafë gjykatësit, krerët e hipotekave dhe notarët gjykuan dhe hipotekuan një vendim të gjykatës lartë. Fiodita Dibra u ankua në zyrën e Tahirit për incidentin të shkencat e natyrës, ministri e siguroi për zgjidhjen e problemit. Edi Rama shet Fiodita Dibrën, s'kemi kandidat në zgjedhje për universitetet, kërcënimi historie të rishtueshme. Vardhet dosja Emiliano Shullazit, 7 biznesmen të shantazhuar, trafik droge, kanosje dhe grabitje pronash. Qeveria u kthen ish ushtarakëve 369 milion lek, falen debit për mbi 5500 debitorë, ja propozimi i ri në kuvend. Ish zëdhënësi i Pentagonit i përgjigjet Ramës pas sulmeve ndaj Trump. Mos fut hundët në politikën tonë, je i korruptuar dhe i lidhur me Sorosin. Dashamir Shehi, PSPD pak të heshtur për të zvaritur reformën e drejtësisë, strukturën antikorrupsion ta drejtojnë amerikanët. Dilo mënyrë bëu burr, hiqe penën dhe merr kallashin. BE ultimatum politikës së shqiptare, reforma në drejtësi kërkohet për para pushimeve, Fleckenstein vizit surpriz në Tiranë. Kushtetuesja vendos sot për fatin e Koça Kokvimës, pritet heqja e mandatit të deputetit. Druqër Shije dhe ndjenja të vjetra vjen në Shqip, romani vlerësuar si jashtëzakonshëm nga kritika. 55, PS në zi, po sikur të flasa i, në qeveri ka mbetur Ilir Beqa si përfaqësues me prokurin Milit Ramës. Fakti, freshisti i egri Elbasanit i ngarkuar i partisë si avokati Shullazit. A i ka lexuar Edi Rama dosjen numër 14243 të gjetë ndojit? Leonard Olli, Erion Velia i shembulli më i keq i betonizimit dhe i mafias të lidhur me të. Rruga e Arbrit dështoi, kryeministri ngro vezët në Lungomare. Kosova të dënoi krimet e komunizmit të mos lartësoj protagonistët. Basha, arrestimi i Shullazit hapi i parë reformës në drejtësi. 1924, atentati që shkatroi Shqipërinë. Po ajon, prokuroria në sulm, Rama asnjë ndërhyrje politike në autonominë universitare. Dënimi i Shullazit testi i parë për dubël. Kreu i PD-s Basha, dënimi i Shullazit testi i parë për reformën e drejtësi. Guvernatori Seko, inflacioni ulet do të jetë i përkohshëm. Blendi Kjosi do falin borxhet për 5000 ish ushtarak. Gjiknuri brenda qershorit asnjë konsumator pa matës. Deklarata Panariti nuk e kuptoi ku e ka hallin braçe, nëse do të bëhet ministër Bujrum, Rama s'ka vërejtje për bujqësinë. Dosier, konferenca e Tiranës, kur Enver Hoxha si përmendin lekët e byros. Komtarja, Amira Brashi, arsyeja pse refuzova Zvicrën për Shqipërinë. Mos u zini, Shullazi është i gjithëve, Shullazët mbi zgjedhjet. 4 biznesmenë dhe një orë i paguan gjobën Shullazit, sekuestrohet ish hotel Volga në Durrës. Rilindja demokratike, ortaku i Shullazit e Volga, ndërtuesi Ramës në Surrel. Pronat, karburant në rrugën e Kavajës, velia i përballë shkollës hotelieri turizmit, pron truall rreth 3000 metra katror, pas karburanteldës leje ndërtimi funksionale.
sekuestrohet hotel Volga, dosja e gjumave Çullazit. Ish zëdhënësi i Pentagonit në Fox News, Rama e korruptuar, kontrata sekrete si po trokohet tenderi 8.8 milion euro, Basha Fleckenstein për zgjedhjet e lira pa krimin. Shqipëria në udhë kryq, a kanë rënë zgjedhjet në universitetet publike, Shqipëria që kanë ngecur. Kandidati e Çullazit kërkon të kapësot dhe universitetin, Rama kërkon legalizimin e Ashashit si kërp. Integrimi, raportuesi për Shqipërinë në PE, Knut Fleckenstein koha të hapim negociatat përfundoni sa më parë reformën në drejtësi. Agjinasto për mirësim të shërbimit të shmangën rradhët për qytetarët. Rinia zemra e Gjirokastrës. Ylli Manjani duhet të rritur eficienca në ndjekjet penale dhe përdorimi gjykimit të drejtë për drejt. Panariti reforma në sistemin veterinar, garanti për sigurimin e prodhimeve blektorale. Sport Express, Kuksi do të tretën, skuadra e Gjicit synon finalin e tretë radhazi në kupë që duket shumë afër pas fitores 2-0 në Vlorë. Veri Lindorët presin flamurtarin në ndeshjen e kthimit gjysmë finale, Biringueta duan trofeun. Paka insiston për finalen, por tifozët janë pesimist. Flamurtari Ramadanis do të dorëzojmë Mikur, Laçi, Ndreu, në Korçë do të luajmë gjithçka. Ylli i Zvicrës Xhaka siguron e Taulantit të dilni me të kuq. Vllaznia, fatet e sezonit mund të vendosen këtë javë. Revolucion Anfield, 900 milion euro nafte investim për Liverpoolin. Bayern i fluturon në finale, Vidal një los fitoren, Serie A, Napoli luan tenis, sot rada Juves, Broki ka një këshirë. Qështja, Lëkundet Koloseus, Paleti me ultimatum, o unë ose Toti. Tirana, objektivi ynë të mos fitoj titullin Partizani, Partizani, tifozët, dervishi dhe stafi të konfirmohen. Panorama Sport, profecia e Muçës, titullin e vendos Tirana, askusht mos klas për estrada, të gjithë janë përfshirë, analiza ish trajnerit, kjo ja vullos kampionatin, tërbuni zbukuroj garën. Në Gjipi ju tregoj pengun e madhë me Starovën, ish kapiteni Partizanit, më kërkoj Tirana, por e refuzova vetëm prej tifozëve të kuq, dervishi ja kush e kërkon Fezullaun. Me sfushori Xhaka, në derbi dali me të kuq, Shej, Laçi favorit për kupën. Kupa Gjermanisë do pjete Müllerit Bayernin në finale, Figo kundër Mancini dështoj me 100 milion, Enrique kemi probleme por fitojmë titullin. Itali fiton Napoli, Juve nuk do blof me Lazion, Klodian Duro trofeun e merë kuksin.